Ok, përshëndetje të nderuar gazetar, përfaqësues të medjave. Ju dëshiroj mirëseardhje në këtë takim me gazetar, e cila organizohet në vigjilje të fillimit të përgatitjeve për paraqitjen në Ligë Europa, dhe në të cilën, siç e kemi paralajmëruar, do të bëhet prezantimi i shefit të ri të stafit teknik. Këtu me ne të pranishëm janë kryetari i klubit Zotë Jetmir Bexheti, si dhe trajneri i ri Roy Ferencina. Po më mburkon e japëm fjalën presidentit të klubit Zotit Jetmir Bexheti. Faleminderit. Së pari ju falenderojmë gjithë gazetarëve për pjesëmarrje në kaq numër të madh. Siç duket, edhe njëherë vërtetojmë se Shkëndija është më tepër se një klub, pasi interesi është të jetë i madh, shihet pjesëmarrja juaj në mas. Dhe njëherë ju falenderojmë për interesimin e treguar nga ana juaj. Sa i përket pres konferencës sotme, pikë pari njëherë ne jemi të vetëdijshëm që kemi lënë një periudhë mjaft të mundimshme dhe shumë intenzive në kërkimin e trenerit. Kjo situatë erdhi nga fakti se treneri jon i sezonit të kaluar, zoti Shpëtim Duro, vendosi të largohet dhe të kthehet në vendlindje. Kështu që ishte një situatë pak më intenzive që duheshin sa më shpejt ta zgjedhim dhe pas një analize të mirë fillt, ashtu siç e kemi bërë edhe në pjesën vjeshtore, edhe dimrit, edhe tani, duke mos rënë në euforinë e krijuar nga vetë sukseset e arritura në pranverë, u dash të bëjmë një analizë pak më të mirë fillt, më të thellë për atë se çfarë treneri në të ardhmen do të ishte si profil me të cilin ne do të vazhdonim në sezonin e ri. Kështu që mbas një kërkesë mjaft intenzive, mbas shumë spekulimeve nga ana e të gjithëve mediave, ne asnjë nuk ram prej këtyre spekulimeve, por ne dishim shumë qartë se çfarë profili trenerësh na duhet dhe mendoj se me këtë përzgjedhje kemi bërë zgjedhjen adekuate për cilën ne mendojmë se në të ardhmen do kemi sukses. Në qofë se dikush thotë se pse dhe si erdhëm deri te kjo përzgjedhje të zoti Roy Ferencina, dëshira jonë ishte që në të ardhmen të vazhdoj me një trener të ri, me një trener me një pikpamje moderne, i cili mund ta zhvilloj ekipën në shkallën e ardhshme. Si që e dini, në patëm një sukses të jetë madhë në pranverë, ku shumë pak kush e ka pritur, ne jemi të vetëdijshëm për atë se kjo nuk ka qenë rastësishme, dhe mendoj se të gjithë e keni qartë se ka qenë thjesht fal punës të jetë intenzive, të jetë kualitative në pranverë dhe rezultateve të arritura. Por tash vjen shkalla e ditë, më thënë kemi kualifikimet për Ligën Evropa dhe duhet vazhdojmë punën tonë në mënyrë intenzive, prandaj edhe dëshira jonë ishte të kemi një trener të ri, ambicios, i cili edhe është i ri, edhe është modern, mirë po edhe ka erë Evropet, them, dhe vetë fakti se zoti Roy Ferencina me ekipën e ti të fundit, me Slaven Belupon, ka marë pjesë në Evropë dhe të regon se a i pa dishim spaku e dinë se qka do të thot pjesë marje në Evropë. Unë nuk do të kisha vazhduar më të më gjatë të t'ju lodhi me fjalimet. Më dhaja, mendoj se thjesht tash do t'ja kisha dhënë fjalën zotit Roy Ferencina. I falenderojmë edhe zotit Roy Ferencina për pranimin e ofertës së sonë dhe jam i sigur që në të ardhmen do kemi mjaft sukses të përbashkët, por njëkohësisht kërkoj nga të gjithë të pranishmit, nga gjithë tifozët tanë të Shkëndijës, cilët me të vërtet janë të shumë fisht, të përmbajmë trenerin e ri, të ndihmojmë që sa më shpejt të vazhdojmë rrugën e nisur që në pranverë. Ju falënderit. Po, ko, drago mi shta sandosho u jednu nogometnu sredinu, gdje sam čuo sve najljepše stvari i pogotovo mi jedan moj prijatelj iz Zagreba govorio o lijepe stvari u ovom klubu, koji baš vaš bivši igrač Sali Idrizi. I drago mi je što mi je uprava dala povjerenje, pogotovo predsjednik i direktori, gdje smo mi u ti par kontakata imali stvarno lijepe razgovore. Vidio sam da se radi o korektnim ljudima, da hoće napraviti u sljedećoj sezoni jedan pomak prema više, znači da se bore za sam vrh, i jedina ta ambicija mene dovela ovdje. Znači ja hoću visoke stvari, znači želim napraviti od ekipe jedan, da imaju pobjednički mentalitet, da idemo svaku utakmicu maksimalno i da ispunimo ciljeve koje su zacrtali predsjednik i uprava kluba. Tako da mi još jedan put drago i pogotovo mi je drago što sam čuo da imate jednu veliku vojsku navijača, vaši balisti,
koji prate svoj klub na domaćem i gostujućem terenu i to je jedan, po meni, možda najvažniji segment jednog kluba gdje ljudi žive za taj klub i ja se nadam da ću, da ću sve od sebe, znači da moji igrači, gdje sam ja odgovoran za moje igrače, da u svaku utakmicu idu maksimalno 100%. I mislim da kroz takav način razmišljanja mi možemo napraviti velike stvari i opet nadam se da ćemo pružiti lijepe igre i da ćemo svi zajedno uživati u tome. Pa ja se iskreno nisam još susreto sa klubovima iz Makedonije. Mi smo trebali igrati prije 2 godine, je li tako? Da slučajno da je taj por dan i prošao, jer smo se trebali direktno sakupiti sa vama. Ali znam par tih makedonskih igrača koji su igrali tamo u Hrvatskoj. Gledao sam i vašu reprezentaciju i znači vidim da ima taj pomak, da svake godine sve bolje napreduje taj nogomet u vašoj zemlji, tako da sam donekle upoznat, evo i kroz ovih par razgovora sa upravom, ja sam dosta dobio informacije o igračima koji igraju u vašem klubu i nadam se da će i još u ovo sljedeće vrijeme doći još neki novi igrači, da budemo što jači i da budemo što bolji u novoj sezoni. I përket lojtarve 3, di se gjithë opinioni pret me padurim të një emre të lojtarve 3, por si që u shpreh edhe pak më herët, primare për ne ishte të gjejmë trenerin radhë parë, me të cilin ne do të vazhdojmë në sezonin e ri, dhe tani që i arritëm këti qëllimi, mendoj se në bashkëpunim me trenerin, me menajmentin ton, radhë parë me menajerin ton, Arvër Shaqiri, cilin këtë rast tani më e ka, është në duke kryrë punë intenzive me lojtarë ndryshëm, dhe që jemi të vetëdijshëm se do të kemi përforcime, mirë po ne nuk shpejtojmë. Më thënë, ashtu si që nuk shpejtuam me trenerin, ashtu nuk do shpejtojmë edhe me emrat e ri, për shkak se çdo lojtar që do vijetë ne, spari duhet jeti bindur për projektin, duhet jeti bindur për atë qka duham ne, qëllime që i kemi ne dhe nuk kuptohet edhe të jeti pranueshëm dhe për trenerin tonë të ri. Më thënë, ditët e arshme, me sigurisë do të kemi, nuk isha thënë befasit radhës, edhe pëse gjithë thonë befasit, isha thënë se do kemi emrat e radhës, që do, si mbas asaj si do krymë punë, ashtë edhe që informojmë. Në më thënë të njëjten rritëm si që e bëhëm dimrit, por me siguri jo 7-8 në lojtarë 3, se do ishte e tepërt ajo, normal se do të kemi një risit, cilin do që të regojmë në kohë si të kemi kryrë bisetet përfundimtare. Mirë, nëse s'ka, vetëm të ju informojmë se ekipi parë nga dita e djeshme ka fillu me përgatitjet, gjithësisht ka nisur disa kontrole mjekësore në Shkup. Sot në orën 7:00 do zhvillohet seanca e parë stërvitore, në cilën do merë pjesë edhe shefi i ri, stafi teknik Roy Frencina. Të shtunën përsëri futbolistët vazhdojnë me kontrolet mjekësore në Shkup, ndërsa të dielën pas një stërvitje të lehtë paradite, pas dite do të udhëtohet në orën 20 drejt Strugës, ku ekipi do qëndrojë në përgatitje 10 ditore. Ndërkohë, pritet që në konsultim me shefin e ri, stafit teknik dhe me kryesin të vendoset ku do zhvillohet faza e dytë e përgatitjeve dhe në të cilën parashihet edhe zhvillimi i disa ndeshjeve kontrolluese. Ndoshta tash keni rastin edhe ta njoftoni edhe pak më zyrtarisht atë të cilët gjithë punët tjera i kryen që ne si kryesi sot të ulim këtu bashkë me ju të prezantojmë.